se filloj me pastorin, më lejo të ftoj në studio një personazh që e prezantova pak më parë, i pazakont komplet, e se merë një vërë se qa është. Është vashtrus, është aktor, është i çmendur, apo treja bashkë. Ftoj në studio, Ledian Muçarrakun. Pra duhet vinit ju që me mira njërë sot, ta shofin Rushdiun si njëri normal. E kuptoni, tani nuk të them për ju. Si mashtrus apo si normal? Nuk është mashtrus. Sa më sërë, më sërë. Jeni thjesht xheloz. Mos si jam xheloz. Jeni xheloz se ai ishte i famshëm dhe ju sjellni ai. Jo, shikuna për famshëm më çani me. Le lloj fjalë shkolli. Jo, një kjo për me nder te për Porti kalit ndër tani thoj. Ah. S'ka qirt top vish gojën. Ai dëgjoj. Se një fjalë që ujku. Mos e prishin gojën se ti deputetin. Ti ne drejon me ta prish gojën, pa lidhje. Mos e prishin gojën se pastaj do të thotë. Le ta ishin doktor. Për mua është mashtrues. Jo, kryetar. Jam i kanon ore që më kanë dënuar mua shteti për kryetar mashtruesi të Republikës së Shqipërisë. Ti ke bërë shkollën mashtrime, por ti je si avokat. Jo, po ti po se ti. Ti ke bërë shkollën ashtu. Po nuk e ke. Ti ke bërë shkollën me ligj diplom. O vllah. Kurse kish pa lidhje zonë. Ne vetë nuk të do. Jo, shoj, të shoj atë. Ai e informuar po Lediana. Po çam, mos i mbron njerëz tani apo. Ai e formua Pledianin. Nuk është pra doktor tani. Lek të mua. Po gjor pra tani. Ai e formua Pledianin. Pledianin. Pledianin duket që është mashtrues apo. Se. Ta thon sy që jam mashtrues. Ai mos thonë një kod, do japim fjalën, jepi. Ta thon sy që unë jam mashtrues. Po jo, po pse mendon ti që je mashtrues? Po duket ti ishe shnajër. Dallohet me njëherë. Sigurisht, nga syt. Po më si ai mashtrues. Një sekond, mos thonë një të tjerë. Ti ne uçi kemi diçka. Që rrobën e shikon që nai, që në syt. Si e kupton? Me shikimin ton, si e kupton? Ai shikon që është mashtrues. Si e kupton? Me shikim, po keni zgjuar si në uçi do blago. Nuk kemi shikimin e zgjuar si në uçet. Tani është momenti. Nuk kanë Nixon. Gati. Asa e bukur është kjo Asa de la Police. Tash ti djo. Një sekondë. Do më japësh lehtë dasë domunë? Po pra, po me që ti thej jam mashtrues. Jo, një fjalë kisha. Ta konfirmoj atë, ta konfirmoj atë. Do të thotë se ka një sekond mos mos të prek ku flas. Të lutem kur. Do ta mbyllim misionin. Nuk do të pres. Po më të prevet do e mbyll. Po jo më plak të pres. Atëherë do më lësh të flas? Vazhdo. S'mund të presësh ti më emisionin. Absolutisht më shoh. Se këtë ke të keqë ti pra që unë të jap donon ti merr crown. A mos çansi se ne nga tani por më ta rrugë. Po atë po bëm tani. Ke masu për Giro dhe anon ti jesh pak më modest. Të lutem, jam mund të drejtoj. Çfarë kam këto birë që bëj? Jam mund drejtues i emisionit. Je pra je. Atëherë mos të prek kur flas. Mirë, vazhdo. Se u lodha se është ora 12, sa është ora? 12 gjysëm. Tani të merrem të, dëgjoj tani. Harxoj energji me ty un tani. Fal plak. Ti duhet të kuptosh në sy mua. Po. Asht. Për të vërtetuar atë një tha ujku të serikut. Mashtrues. Po Ledian Muçarrakun. Unë ka përgatit një pyetësor Ledian me përgjigje të shkurtra. A je mashtrues apo jo të vërtetojmë tezën ujku? Jo, as pak. Një sekond. Intervista quhet Një mashtro si Ledian Muçarrakun. Ledian Muçarrakun, një mashtro si puna jote, a ka një mashtrim standard që e hanë të gjithë? U kam një shprehje se zi të flas. Karvani hecën përpara, qenat let lehin. Ledian Muçarrakun, një mashtro si puna jote. A është e vërtet që mashtrojnë me skemën e ti piramidale dhe policin në Valdo Hajdaraj që vrau këtë thuaje, Klodian Rashën? As pak më më vjen keq që jeni bashkuar në me mjeshtrin se gjoja është mashtrim. Nuk është as pak e vërtet e kam pasur shok edhe jam krenar që e kam pasur shok gjatë asaj periude. As pak nuk kam gënjur dhe as pak se mbaj përgjegjësi për çfarë. E ke njohur këtë Revaldo? E kam njohur dhe kam pasur shumë shok pavarësisht se publiku ka marr namin se gjoja mashtrim. Kur un kam qenë gjithmonë human dhe ish presidenti i firmës piramidale dhe për këtë më ka dënuar prokuroria e rrethit gjyqësor Fier, deklarimi fajtor për president të firmës piramidale. Po çfarë këtë me Revaldo? Për lidhje në Revaldo ne kam pasur shok 2011-2014 dhe ka qenë një çunim pavarësisht se i ra fat kësia si familjes që i ndodhi. Ri drejt mos thirr ashtu se duke si të merr. Si familje që i ndodhi fatkeqësia e jashtëzakonshme, po dhe atia nga ana tjetër, se nuk është gjë e mirë për dy familje. Ledian Muçarrakun. A ka një mashtrim specifik për ishtë burgosur i si që është ujku i cëriku të sonte? Unë kam qenë ishi burgosur dhe nuk të ne na burgosim po thujse edhe kotë disa, kurse unë e kam merituar deri diku, sepse unë nuk lejohet të japësh lek me fajde, kurse për ujku në cëriku jam dakor që i ka rëndë me qakë, kurse për mua deri diku më kanë dënuar sepse e kam merituar se nuk lejohet lek me fajde. E pranon që ka marrë lek me fajde. Ledian Muçarrakun. A beson vërtet se mund t'i mashtrosh shqiptarët
kur e shpreh hapur zilin që ke, për shembull për personazhe të ndryshme, siç është për shembull Ben Ali. Jo. Jo. Tamam, Asan de la Police, po. Ledja Moçaraku. Si një mashtro si puna jote. Aja merë ISO polifonis lapqe pas çdo mashtrimi të ri? Dhe jo. Unë thash edhe një herë. Mos përsërit gjëra që the, okay. Për gjithë pyetjes. Oke, okay, jo. Unë për polifonin po, do këndoj. Ditë këndosh. Po, për polifonin do ta këndoj. Jepi. Po duhet një mikrofon. Qa do? Mikrofon. Urdo. Apo sesh, apo... Urdo, ti e ke mikrofonin. Urdo, okay. Ti e ke mikrofonin. Sa të qani që të mundë shofi kur dënde këmu qarta ku të ku pëdna këpse të kanë po, pëse të kanë mbëshur mëndje në qytetarë të shumë të që ku në qoja o mashtroja qytetarët të me këmira kokonan e mbanë konis pole dhe në tropoja nuk i kam ku mashtruar por i kam të në lekë shtatë, shtatë, shtatë për dje të i ko, ko, ku, ku That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the Baron, s'mbaron, unë prisa të fillon e diçka, po s'mbaron, s'mbaron në botë qërë. Të merë. Tani ishë momenti këndëve greke qërë Mosaro. Do këndoj dhe një ata. Si një mashtri pa parë si puna jote, Ledjal Moçaraku. A beson se në Myzeqe, a ne nga ti e me origjin? Jo, unë jam në Blonjat, me origjin, po jam rritu në Myzeqe. Që nësi kapa, kur the Myzeqe origjin, sepse është dialekti që të bërë Myzeqar. Po. Ti mund të jetë Blonjat me origjin. Jam Blonjat nip të pelene. Dakor, po dialekti është si nga Myzeqe. Po mirë, jam rritur fjerë dhe jam krenar, jam rritur fjerë. Po nuk thash gjë më. Okej. Je i madh. A beson se në Myzeqe piramida Moçaraku është më e famshme se sa fondacioni Rapush Xhaferi? Un jam krahasuar të futeni në YouTube, jam i krahasuar me Rapush, po jam i krahasuar me Rapush Xhaferin. Po, pra, me shifrat monetare nga dora e Ledja Moçaraku që pretendohet nga publiku, disa ata që s'më duan, thonë se është mashtro, i ke vënë veshin kur ja bën disa çuna kur kanë lënë. Ku shesh dhe dhe, ka në mashtrësit dhe dhe, sa që trukaj? Kurse intelektuali, si ti, tjetëri dhe, ta thot, por, jo, se ka dhe lekme këmë fajda. Dhe do vaja pra, po të gjej mundësin. Dhe do ja pra, po të gjej mundësin. Me fajde? Dhe po të gjej mundësin, e prapë do jepë, si s'kam frikë. Frika tur, për shkur që është në bëth, nuk është frikë për një gjithë tjetër. Që është tur, nuk është tur kur dhe. Ej, një mashtro si puna jote, Ledjal Moçaraku. Apo i shijon paratë fituara me mashtrim tani që ke dalë nga burgu? As pak në ato i kam xeruar, po shqyqyr zoti falë zotit njerëzve të mi të afrën, edhe shokët e mi, po e patë mundësi që ti falenderoj, fillo Dionis Kuqin, Taulan Doganin, Amarildon, dhe dhe gjithë Sulo Shehu që mua sot e kësaj ditë ti e njef shumir, se e ke pasu dhe në studi, so biznesmen, po, biznesmen nga më të matë në Vlorë, edhe i faleminderit ati sa dole nga burgu, urdo mu qarak, edhe duhet kem një keng, po ma dhe mundësin për drejtor Arjan Asani, se e kam pik të dobë, se më kam bajtu në burgu dhe kam qenë tek pull në dhomë në fjerë. Të lutem. Që është Arjan Asani? Arjan Asani është drejtor aktual në drejtorin e burgut. Fie. Unë gjënë, në fije? Në fije. Të lutem vetëm këtë do më leshë që ta këndon. Të ka dimuar? Shumë farë dhe më kam bajtu mirë. Këndë për Arjan Asanin? Arjan Asanin. Po. Të faleminderit. Një sekundë, Sofi, jep pak mikrofonin e ujkut. Urdo. Kaloja qik, pasë të japësh ujku prapë, se dhe ujku do këndon një këndon greke. Kamera. Jo, kam dy. Kam një dashurje një greke. Po, pra, një dashurje greke, më falë, këtë dy. Ska, jepi. Po, i mos shikoati, të shkosht e kamera më në të kuqe.
Mos kujto këtë rejë, po mos kujto dërgjetur arqat në sani, se ku largova në të mi qekë katet më tjetën, mos hajo ko që të kam ka këzuar të mira, të të rërini në kona trena, ka të rënë për dhoma, ti ja duke që në kuno një pëtë pelene, drejtorar janë ka rjana sani, ty të vini në mesazhe të pa fund o vëlla Gjani. Drejtorar janë sani, kur vinë të tapi që kontrollon të dhomat me radhë, u ledion në muqara, ku të si kokov shparta, loke një dhoma. Vite baba Gjani, o ku shefë, ko mina kë felo. O shefë Gjani, jo ko për shëndesë, sa të kema jetë. Ambalë si da që më tha këtë shprekin, dja në kanë janë qani ka. Si se një si një dhe të kësha në fi, e la pjo këta mu kje fila me, a fume ta matja ta i pa me, fila me. Një mashtro si puna jote e Ledian Muqaraku, a këtë letë të mashtrosh vajzat, apo janë ato vajzat pra që të mashtrojnë ty sa po shojnë u nazët për Floririn e për duart e tua? Përsa i përket, do të azjaspa, përsa i përket, vajzat kanë trusa një mashkull budala, pambarësi që unë i fusë thes tjetë me bukra, kam përborë që ti fusë në thesë, po qofë që ti turem për të gënyuar, por i fusë në thesë, le tjetë me bukrat, më nëzirë një më të bukrë mua javës tjetë që të vi, edhe shikojë, po se gënjeva po plaqëm. Një mashtrues puna jote Ledian Muqaraku. Kryetari i mashtrueve, jo, se këto, thuaj pak në kryetari i mashtrueve, publiku se mashtra këto, ca e kuptojnë, ca se kuptojnë. Nuk je kryetar, super mashtruesi, sa shuhesh mashtruesi. Është një tjetër kryetar. Ëh? Është një tjetër kryetar i mashtruesve. Po thuaj atij që se publiku ashtu do. Nuk e meriton se gjatë gratë akoma. Prala, prala. Je thjesht mashtru. Po ashtu i kam 10. Një mashtrues puna jote Ledian Muqaraku. A mashtron shpesh gjatë aktit seksual, pra duke bërë seks mashtron? Po të ashtë, po se mashtrove femrën nuk të qaset. Nuk të qaset. Gjidje e po që të këna që të këtë. Gjidje e po që... Ledian Muqaraku, një mashtë si puna jote, apo punon me format reja mashtrimi për t'ju rikëthyër jetës luksoze? Përsa i përket kësaj inderuar Çani, nuk ka sot për të gënjuar. Dhe unë nuk merem në formë në gënjish redi, pse nuk merem, sepse s'kam pasur nevoj. Të thashin një më vind nga Anglia dhe nga Gjermania. Kam dhe Sulo Shehun që e falendroj pa mas. Sulo Shehun që më ka ndimuar dhe në vazhdim si më ka them, umore me mashtrim, më ka thënë Sulo Shehu, me mua mos i bir me telefonit. Se ti e ke smundit lindë me mashtrim. Tash ti çik çefi kam gënjë, po se gënjeve nuk të do tjetri ora. Thuaj të vërtetën? Tamam. Kurse ty të kam zili çani, vetëm për këtë, prandaj tash më jep mundsinë dhe javës tjetër. Jo rushdiu, rushdiu, se ngjeli goja rushdiu. Çketi unë do t'jap forma të bukura. Mos u xhelos me rushdiu. Jo, nuk bëjmë xhelos, po ta them. Po më shave me rushdiu zot marr telefon. Zot marr më në emision. Mi, më fal, të kërkoj fal. Kërkoj fal rushdiu ti jo mua. Më fal zoti rushdiu dhe nuk e përsëris më. Për këtë nuk është. Dgjove. Ashtu do të bëhet. Στη νύχτα λέω ψυχή μου να τα δάκρυα τώρα ρίχτα. Μουτσαράκ, μια μάστρο στη πουνα γιώτα. A je aq i Zoti sa të mashtrosh dhe atë që të del përpara në pasqyrë? Po unë jam i çmendur Çani, që ta të një çmendur. Nuk je i çmendur ti? Ti je totalisht i çmendur plak. A jesh në vlerësimin tënd se ti ashtu e mendon ashtu unë nuk mund ta hi dot. Në fakt debati është i hapur. I hapur apo? Ti je mashtro? Je i çmendur? Krye. Apo të dyja bashkë? Urdo, jo, as pak në këto dyja. Po një ka këto je. Dhe gjo, mua më ka dalë nami si super mashtrus. Më ka dalë nami. Më ka dalë nami edhe më mirë të dalë i syri ka thene se sa nami. Mua më ka dalë. Dhe në kisho si gardëja mu, jo blivo me nasa ka po koda su erun. Një mashtë si puna jote, Ledian.
ambashtron veten dhe për ëndrat që shef me sy hapur. Unë s'kam pasur nevojë që të shikoj ëndra se unë kam kryer realitet. Ma jote e Ledjan Moçaraku. A merë kënaqësi dy fish kur mashtron një tjetër mashtrues? Unë të thash, mashtruesi më i madh në Republikën e Shqipërisë të masjellësh përpara kam për borxh, t'ia kthej mendin t'ia bëj zero. A mendon Ledjan një mashtrues si puna jote? A mendon se mashtrimi është një dhuratë që secili prej nesh ja bën vetes, pra ja fut vetes? Jo, s'pak, mua deri më sot nuk ka... Të ka dalë mirë? Mua më ka dalë mirë dhe do të them vetëm një lapë që të kuptoj dhe publiku. Po të kam të edhe njërë, kur i jep lekë, që unë gjithmonë me lekë jam marrë, nuk jam marrë, unë kam pasur nga shifrat më të mëdha që do t'i sillë radhës tjetër, javës tjetër, unë kam firmosur dora ime sot, dhe pamarsi se media thonë, në super mështu që e mori fshatarë, jo, se është e vërteta. Pamarsi se ne do bëjmë dhe në i galat. Por qëndron fakti që unë i kam shijuar çdo lloj gjëje që kam bërë. Për jashtë, turpesh kur kryen marrëdhënie seksuale me mashkull. Turpesh kur, domethënë, kur gatmë një purdhunues që purdhunoi si çifti që u bën në fier. Por nuk e shturp kur vjedh, kur vret. Po vodhe, do të fusim burg po të kapë, si punë Fatos Nanës. E mban në çata Fatos Nanua? Po të kapa, po të zure tavura i thaj. E këto në pësë, e di historinë e Fatos Nanës. Edhe unë qa bej tani, gjithmonë, unë mere vetë me lekët për djerë asje, por i kam shijuar dhe nuk kam mende vërë. Pra ti po të kapi pa brek, ta fute. Jo, unë smere të ja fusë. Po flasi, lekët ja gjvasu, po ja shikoj, kam qefur. Në atë kuptim, në atë kuptim. Do të them dhe një gjë që më ka mbështetur gjatë kësaj kohë që më ka drejtuar të këty. Vetëm ka pasë Besian Bitri, nipi i kujtim gjuzit, a i më ka silë këtu, më ka thënë qintë herë Çani, lutu Çani se Çani e ka zemrën e barë, dhe i kam thënë, do të i themi, të shumë që u lutëm, dhe para dy javë që të shkrujta, s'kisha qabeja, dhe nëzora një justifikim tjetër, se njerëzit po prisin me padurim. A mendon një mashtrues puna jote, Ledjan, a mendon se mashtrimi për një arsye madhore është njësoj si besnikëria? Të themi gjë, çka kanë? Se zgjon çapo të pyesim. Mi të kemi këtu. Po vlla, ha vlla. Për gjë pyetje s'u dëgjon me vëmendje. Okay. Jo gjëra që ke ti në kokë. Po vlla. A mendon se mashtrimi për një arsye madhore është njësoj si besnikëria? Po. Ashtu. Ta fera mua mi vola ti sotto mio cuoco prosam. Και μπορεί να καώ να ξεφύγω να βλέπω τα λάθη σωστά μου. Ούτε με νοιάζει, χαράζει καινούργια μέρα πάλι. Αγάπη μου μεγάλη. Τάνι, πάρα σε τφυλόι με ουίκουρουν, θα διγιώσω ότι ουίκουν, με αυτό έτσι. Përse kësa radhe, se ke qenë një në studentive, përse kësa radhe do të vije prapë? Qëfar do të thoshe njëzë? Doja të shpjegoja. Ma thuaj. Para i ty njërë, po. Shkurtimisht. Më më ka vend në emri si super mashtru, si jorë, jo, unë i kam të mëshu. Unë më ka dalë dhe s'kam qabe, ju në dashi. Unë s'kam qabe. E di si shikoj të them, pra ne duhet shprejt e këty, se të këty kam besim, të thashe edhe të emë. Lene më të unë, ta në ja t Milion një ashtoja në mbraba, i thosha 28. Ja këtë mashtrim. Kjo quhet mashtrim? Mashtrim është. Mashtrim quhet, o vllaj, sepse unë i thosha atij. Po pse do të ai kishte në mbraba tani? Ti e ke këtë në mbraba. Mirë, mbaj. Dgjoj, e di pse. Unë vetëm duhet të shpjegoj publikun, unë nuk kam bërë turp. Unë jam marr vetëm me fajin, nuk kam bërë dai çishket, ai truka dhe ja bën. Ah, kush doli zot? Doli mashtruzi. Po të shplaf të mort, ja mort hej to zoti. Edhe i them ndonjë. Po s'kam të çabë se ka vetë shumë psiqik që dalin në rrugë tore. Që flasin. Po edhe frik. Jo, jo, frikë, jo, se si kam bërë një jo, ke si kam bërë familjes në gjamë. Si kam bërë familjes në gjamë. Jo, deri aty ku unë të taj, e di nga kush kam frikë, ta kam të ta them ta shprej para aty, unë kam frikë vetëm nga sakati, i shëmtuari, edhe gjugji. Gjugji thotë si puna ati që nëzore ti që të morën telefon, a i lopqari, nga dërmena zi vje, unë jam artur i prez veshte, kena i veshtë prerë ti? Kena i veshtë prerë? A i thoshte, a i ka vjedu hajdute, di si ishtë dënuari? Ta kam shpikur dhe një gjuka, që u mërzitë.
të lutëm, një sekund. A i gjëbëri e dënoj gjukata me 5 vjet burgët, vodhi 4 lopë edhe një viqë. Edhe i thot gjyqtarja, thot atë përfundimisht, o gjyqtare, tha, po ti 4 vjet, tha, më dënove, tha, na një vit, tha, jam dakord, tha, për lopë, tha. Po dhe nga dërmen e zifjet, dhe ardu gjafa, që do në të bende show me mua qaraku të gjithi, edhe unë i tha, 4 lopë, tha, e dënoj, gjithë përfundimisht, tha, dhe për vitë që ta 5 vjet, do më dënoj, tha? E kuptom, e dënoj 5 vjet burgim. E kuptom, Marturi, të më kështë marrë në i tjetër po. Po jo, Arturi, se shturt. E shturt, nivelli tur. Ti di nivelli ti, ma Flori. Pra të shumë beti qëllimi jo të është të vishë. Që unë nuk jam, unë duhet të vitë e këty se kënaqe e më gjinë ngrotësi. Po shumë të thosh njëzë e pra, lere më gotësi. Po javës tjetër ka qudira nga bëtë bukrat. Jo me të njëti një mashtrim. Ka gjithmo për humore dhe për... Dhe nuk kam me lidhje të shetan bjëtë. Humor jo të nuk është të eshtë në gjë madhe. Jo, humor, po kam humor të... Dhe që këtë ti hidhur? Jo, humor me të këshumë. Të lutëve, fabula jo të eshtë që ti e mashtro, dhe nuk kuptuat mirë, deri ku e mashtro dhe deri ku fillon të shmënduria. Jo, i qmendur ata e blerëson ti, se pëse jam i shmëndur? Por kemi të shmëndur, u thesh i smur. E kuptoj, e kuptoj. Ke një del, në kuptimi, ke një... E po ta shqipo si bërtit edhe njerëzve nuk të... Re, tani, rikëtu me mua, Ledian. Pa tjetër. Ko ajo të mbaroj, po do të thuash një laf në fund me ujkun, ose në gjithë bisedës. Dhe është një shujko. Ujku nuk është njështë, sepse për ty nuk është njështë, sepse ujkun ti nuk e doje fare në studio, më thanë këta sadi. Kushta? Jo, ka të shmendur njërë që që kanë tenë. Jo, absolutisht kanë tenë. Lediani më thanë nuk e doj, ku thu, jo, absolutisht, jo, është një gjenjeshtër e shpifur botërisht. Tani, Lediani.